Ndalesa e radhës e kandidatit të Partisë Socialiste në Bashkinë e Durrësit, Vanjush Dako, ka qenë zona e Porto Romanës. Në takimin me banorët e kësaj zone, Dako dëgjoi problemet me të cilat përballen këta banorë në përditshmërinë e tyre, e më pas i njohu ata me projektet e zhvillimit jo vetëm në zonat periferike, por të gjitha njësive të tjera vendore që janë bashkuar Bashkisë së Durrësit pas ndarjes së re territoriale dhe administrative. Për të gjitha ata banorë të cilët nuk kanë ujë, ne do të marrim një vendim për të bërë zero debit që ju keni me ujësiasin. Sepse ky nuk është një fenomen vetëm këtu tek ju. Ky është një fenomen që të bëna linë në Ishëm, në Rashbull, në Sukt, në Katuneri, në Mandës, brënda një jave fillon rruga. Edhe ky është një premtim, i mbajtur një premtim që fillon. Transformimet e mëlla që kemi bërë në Durrës, në gjithë Durrësin, duam që t'i bëjmë në zonat periferike dhe në komunat e reja që i bashkëngjiten Durrësit. Kemi filluar me zonën e Ish, Kënetës, Durrësin e Ri, keni parë që kemi bërë gjithë ato rrugë dhe aty është bërë tashmë si një qytet i ri komplet. Do të vazhdojmë t'i bëjmë këto edhe në për këto zona. Problemi është njerëzit cilët do i besojnë. Votim për njeriu, votim për atë që ty të zgjidh problemin, që do thotë që e bën punën më mirë. Ndërkohë, në një moment tjetër, kandidati i Partisë Socialiste ka parë nga afër investimin që ka nisur në zonën e plazhit për mbylljen e kanalit të hapur. Investimi ka nisur tek ura e Dalanit e do të shtrihet në një gjatësi për 1 kilometër. Dako në bashkëbisedim me banorët e kësaj zone ka deklaruar se për një muaj mbyllet plotësisht kanali i hapur, ndërsa më pas nis puna për ndërtimin e rrugës sipër tij. Njëkohësisht Dako ka inspektuar edhe të tjera investime publike që janë duke u kryer në zonën e plazhit.